Për manifestime ekskluzive në përshtëpite juaja, si paragjell ju propozojmë një specialitet prej prodhimeve të detit, koktej deti. Për përgatitjen e këtij specialiteti, i cili vërtet duket bukur, ju nevojiten këto artikuj. Langustë, plendës, guaca, barbunj, shkopin deti, yje deti, gafore, kalmarë, një pjatë me prodhime të ngrira të detit, një portokall, një limon, qep, sallatë e gjelbër, një domate, dy tranguj, majdanoz, vaj ulliri, kryp dhe piper i zi. Koha e duhur për përgatitjen e kësaj recete është 40 minuta. Paragjellën do ta përgatit mjeshtria e gjellrave e angazhuar enkas për tryezën tonë. Marrim një tenxhere me ujë dhe vëmë në zjarr që të zihet. Pastaj e marrim enën me prodhimet e ngrira të detit dhe i vëmë në tenxherën që e kemi në zjarr që të zihen. Pastaj i marrim pjesët e langustëve dhe i shtojmë në tenxhere që të zihen. E mbyllim tenxheren me kapak të qelçtë. Tenxheret që i shfrytëzojmë ne në tryezën tonë janë cilësore dhe janë të rezistueshme deri në 300 gradë Celsius. Në dërasëm për prerje, e grincojmë imët sallatën e gjelbër. Pasi ta imtësojmë sallatën, e vëmë në rreth të dërasës për shërbim. Procedurën me sallatën e gjelbër e përsërisim gjërsa nuk e mbyllim krejt rrethin e dërasës për shërbim. Skarën për pjekje e lyje me vaj ulliri. Fillimisht në skari vëmë të piqen nga foret. Gjatë pjekjes së tyre, derdhim vaj ulliri. Pas janë pjekur gaforet në njërën anë, ato i kthejmë të piqen edhe në anën tjetër që të piqen njësoj në të dyja anët. Kur gaforet janë pjekur, ato i nxjerrim prej skarës dhe i vëmë në pjatë. Pastaj në skarë për pjekje i vendosim barbunjet. Marrim enën me kalmarët dhe edhe ato i vëmë në skarë. Peshku piqet si të gjitha mishrat tjerë, por jo në temperaturë shumë të lartë. Është mirë ta dini se peshku asnjëherë nuk piqet i lagur. Barbunjet dhe kalmarët gjatë pjekjes së tyre i lyje me vaj ulliri. Në ndërkohë e marrim tenxherën me prodhimet e ngrira të detit dhe pjesët e langustës dhe i derdhim në kulluese. Pastaj e marrim enën me plendësit dhe edhe ato i vendosim në skarë që të piqen. Gjatë kohës së pjekjes së peshqeve dhe friteve të detit, ato i rrotullojmë që të piqen mirë nga të gjitha anët, prapi stërpikim me vaj ulliri. Pasi të skuqen, i nxjerrim prej skarës. I vëmë në pjatë. Skarën përsëri e lyje me vaj ulliri. Në të pastaj i vëmë yjet e detit dhe guacat. Gjatë kohës së pjekjes së tyre, guacat i lyje me vaj ulliri. Që të piqen mirë nga të gjitha anët, yjet e detit dhe guacat i rrotullojmë në skarë. Dhe përsëri i lyje me vaj ulliri. Kur të piqen mirë guacat, i nxjerrim prej skarës dhe i vëmë në një enë të veçantë. Yjet e detit i lëmë të piqen edhe pak.
Në ndërkohë e marri menën ku i kemi pjesët e langustëve dhe i vendosim në skar, pastaj edhe shkopin të detit i vendosim në skar. Shkopin të detit e shumë shpeti nxjerrim prej skarës edhe i lëm në enë të veçantë. Pastaj nxjerrim pjesët e langustëve dhe në fund edhe yjet e detit, të cilat kërkojnë të piqen më gjatë. Pastaj e presim qepën në 4 orë të imët. Qepën e imtësuar e shtojmë në enën ku i kemi prodhimet e ngrira të detit e që i kemi zier. Marim majdanozin dhe e grim imët. Edhe majdanozin e shtojmë në enën me frytet e detit që i kemi zier dhe qepën. Pastaj e marim trangullin dhe e presim me maqin. Trangullin e presim në gjysmë. Se cilën gjysmë e presim në dy pjesë të njëjta. E se cilën prej pjesëve e presim në feta të holla e pastaj në katror të imët. Në enën ku i kemi prodhimet e detit të zjera, qepën dhe majdanozin, i shtojmë edhe katrorët e trangullit. E marim domaten dhe e qërojmë. Pastaj domaten e presim në katror të imët. Edhe katrorët e imët të domatës i shtojmë në enë. Në të rëmasën në enë, shtojmë vaj ulliri. Në enë, hedhim edhe krip dhe piper të zi cilësor. Marim gjysmë limoni dhe e shtrydhim. Lëngun e limonit e derdhim në enën e lartë përmendur. Marim një lugë me vrima dhe me të e përzije mirë përmbajtjen e enës. Pastaj me lugën me vrima, tër përmbajtjen e vëm në dërasëm për servin. Pastaj marim një nga një plendësit dhe i renditim në rreth në mes të dërasës. Marim gaforet dhe i renditim në anën e jashtme të plendësve. Pastaj marim kalmaret dhe i renditim në hapsiren ndërmjet plendësve. Marim prej enës që i kemi guacat dhe i vëmë në rreth midis gaforeve dhe salatës e gjelbër. Pastaj marim pjesë të langustëve dhe me thik i presim në gjysmë sipas gjatësisë. Langustët e prerë në këtë mënyrë në formë të lepezës i renditim mbi plendësit në të dyja anët e pjatës. Marim prej shkopinve të detit dhe i renditim në fundin e pjatës. Pastaj i marim yjet e detit dhe i vëmë në majën e kupës në mes të dërasës. Në fund, marim prej barbunjeve dhe i vëmë midis dy yjeve të detit. E marim edhe një portokall dhe në dërasë për prerje e presim në rrethe të holla. Pastaj se cilin rreth me thike presim. Prej rretheve të portokallit bëjmë figura në formë të lules. Pastaj marim një limon dhe e presim në rrethe të holla. Edhe rrethet e limonit i presim me thik dhe bëjmë figura në formë të lules. Marim një gjysmë trangull dhe e presim në rrethe të holla. Marim dy rrethe të trangullit dhe bëjmë zbukurime. Edhe me to e dekorojmë koktelin e detit. Në fund dekorojmë me ca tufa majdanos. Të përkujtojmë se mesatarja botërore në konsumimin e peshkut dhe të prodhimeve të detit është 17 kg në vjet. Te hapësirat tona mesatarja e konsumimit të peshkut dhe të prodhimeve të detit është 3.5 kg në vit.